Përshëndetje miq, nëse dëshironi të keni një shtëpi të bukur, atë duhet patjetër ta përshtatni me ambientin që e rrethon. Këtë po e shohim më së miri këtu në shtëpinë e pronarit Xhevat Latifi, e cila gjendet në periferi të Kumanovës. Siç po e shohim, nga oborri duket një panoramë mrekullueshme e qytetit, ku mund të kalohet koha e lirë duke pirë një kafe në qetësinë dhe rehatin që ofron kjo shtëpi. Shtëpia është ndërtuar në vitin 2013 dhe ka një mallësi prej 280 metrave katror. Oborri i saj i shtruar me gur, me gjithë kopshtin e gjelbruar, arrin një sipërfaqe prej 3000 metrave katror. Megjithse familja nuk jeton rregullisht këtu, shtëpia është në gjendje mjaft të mirë. Ata jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo fare lehtë mund të kuptohet nga flamuri që e mbajnë në shtizë. Shtëpia është dykatëshe dhe përveç garazhit, asaj i bashkangjitet edhe një objekt shtesë i cili kryen funksionin e depos. Fasada është e lyer tërësisht me të hirt dhe një nuancë e qeltë të saj kufizon punimet e dyerve dhe dritareve. Muri rrethues i shtëpisë është i ndërtuar me gur dhe mburoja të hekurta, të cilat janë të punuara me një model të bukur. Ky model i hekurt është përdorur edhe në strukturën e një verande të madhe të vendosur në kopsht. Në ditët e pushimit, ky është këndi ideal për të kaluar kohën. Në katin e parë janë 2 dhoma të ditës, të cilat ndërlidhen me kuzhinën, duke krijuar një ambient të hapur ku mund të keni qasje të lehtë. Dhoma e parë është unike, e rezervuar për pritjen e miqve. Mobiljet e saj kanë punime të drurit, të bëra me punë dore dhe janë të veshura me material të butë, të dizajnuara në stilin barok. Tavolina gjithashtu i përshtatet elementeve tjera, e cilat qëndron mbi një qilim të bukur. Kuzhina zë një hapësirë të konsiderueshme, e mbushur me plot elemente në 3 anët e saj. Në pjesën tjetër është i vendosur një banak që i plotson nevojat e kulinarisë. Kjo hapësirë dominohet nga ngjyra e kremtë dhe ka një ndriçim të posaçëm. Elementet janë të thjeshta, por shumë funksionale, ku vërehet stili amerikan që nga frigoriferi e deri tek aksesorët.
S'ka se si të mungoj trapezaria me shumë ulse, e cila gjendet në mes banakut dhe dhomës tjetër të ditës. Aty në dhomë gjendet televizori, ku familjarët e kalojnë pjesën më të madhe të ditës. Në komodinën e ulët gjenden edhe pajisje monitoruese dhe elektronike. Emisionet e preferuara në televizion mund të shikohen rehatshëm nga ky divan këndor, i cili është i veshur me një lëkurë të zezë. Me të njëjtën ngjyrë është edhe tavolina afër saj e përbërë me qelç. Qilimi me një material të butë me xixa i shton edhe më tepër kësaj dhome shkëlqimin. Dyshemet e dhomave janë të shtruara me laminat të formave këndore, kurse korridore dhe kuzhina janë të shtruara me qeramika të kremta graniti. Shkallët gjithashtu vazhdohen nga graniti i kremt dhe me tipisona të pambukt, kurse parmakët në tërësi janë të hekurta me një stil barok. Në fund të korridorit të katit të sipër gjendet terasa, e cila të mundson një pamje të mrekullueshme të peizazhit. Dhoma e madhe e fjetjes është e kryefamiljarëve, që sipas shijes së tyre, dhomën e kanë arreduar me elemente të bardha. Krevati ka një mbështetje të dizajnuar bukur me gur të kristalt dhe lëkurë të kremt. Dollapi ka dy dyert të mëdha, të cilat hapen duke rrëshqitur në mënyrë anësore. Ato mundsojnë të keni qasje të shpejtë tek të gjitha raftet e dollapit. Komodina e pasqyrës ka në sfond 3 dritare, të cilat e ndriçojnë dhomën e sidomos atë kënd gjatë rregullimit. Kjo dhomë ka një banjë private, e mbushur me elemente të porcelanit të bardhë, ato janë vazhdimsi e stilit barok. Qeramikat e kafta janë një emitim i gurit, por i japin ambientit një pamje të bukur. Kurse në korridor gjendet një banjë tjetër në shërbim të familjarëve tjerë. Ajo ka një stil më të thjeshtë me qeramika bardhë e kaft. Aksesoret e saj janë inox dhe bronz, kurse elementet tjera të përbëra nga porcelani dhe mediapani vetëm se ja shtojnë elegancën banjës. Në këtë dhomë të fjetjes dominojnë nuancat e ngjyrës vjollës dhe të argjend, edhe muret e saj janë të lyera me një lila të lehtë. Krevati që nga pamja duket i rehatshëm për një gjumë të përshtatshëm, në të shtrihet një mbulesë me lule. Dollapi është i veshur me skaj të argjend dhe kadife vjollës. Pa i cekur funksionet e saj, ajo duket bukur edhe po të ishte vetëm si dekor. Komodina e pasqyrës është një aset unik, të cilat në tërësi përbën një vepër arti të mobiljeve moderne. Dhoma tjetër e fjetjes përbëhet nga elemente të bardha, të thjeshta dhe zë një hapësirë më të vogël të katit. Ajo është rezervë për mysafirët, të cilët janë të mirë se ardhur në këtë familje. Kjo shtëpi me kaq shumë dhoma posedon hapësira të mjaftueshme për një familje 6 anëtarëse.